fshati Mursi duke u ndodhur në jug të Sarandës, prang Samilit, Butrintit, vetëm pak kilometra nga kufiri shqiptaro-grek, e thuaj se përball ishullit të famshëm Korfuzit, i ndërtuar me lagje mbi Kodrin, me malin e Miles që e mbron nga pas dhe liqenin që i lag këmbët, është një fshat i pik bregdetar i detit jon, me dimër të butë, me shije diell dhe me verë të nxehtë të gjatë. Si i tilla i është shënuar në listën e 100 fshatrave që u mendua të orientohen drejt zhvillimit agroturistik të vendit. Natyrshëm, vendodhja dhe klima ndikojnë vendimtarisht në mënyrën e jetesës së banorëve të ti. Blektoria, kryesisht me të imta, buqësia me plantacionet të gjera grumesh, misri, perimesh, vreshtash e agrokulturat të tjera, si ajo kungullit, por së fundmi edhe turizmi, janë kushtet që do të ndihmonin shumë që ky fshat të jetë edhe më i begat dhe i përmendur. Përveç festivalit vjetor tashmë tradicional të mandarinës, pasi plantacionet me agrume janë burimi kryesor ekonomik në këtë skaj jugor, vizitori i kësaj zone të vendit, në Mursi, ka nga çtejoshet për të bërë kohën që jeton ose kujtimet që do të mbajë në mendjen e në fotografi, vërtet mbreslënës. Vrojtosh botën e kafshve e të shpendve, të ndjesh pulsin dhe ndjesën e njerëzve të këpunojnë, të mbledhësh livadheve e shpatmaleve, bimë mjekësore, kërpudha apo lullet e egra, duke u endur me këmbë ose mbi mushka e kuaj, ose të lodhesh duke u munduar me një biçikletë malore në përhapsiren që shpaloset e pakur syer, janë sigurisht aventura të këndshme, që të bëjnë të usulesh i uritur gjellëve e byreqeve të shishëm e të shëndetshëm në shoqërinë e rakisë dhe reçelëve që bëhen këtu nga prodhimet e vendit prej duarve dhe durimit të mursiotëve që na presin buza gaz. Nëse rastisni apo programoni vizitën tuaj, si pas veprimtarive argëtuese dhe kulturore që krye në fshatin Mursi të Konispolit, do të bëheni edhe ju pjesë banorve në festat folklorike fetare, gastronomike. Tregu që më së shumti tërheq prodhimin vendas të mandarinave, portokajve e limonve, është tregu i Kosovës. Nga fshati Mursi, kanë dalë përgjatë kove, njerëz të shkolluar e të kulturuar, dhe shkolla e parë u hap aty nga vitet 1915-1917. Shpeshherë, ata për të mirën e adheut janë përplasur me diktatin shtetëror në atë shkallë, sa të kemi sot në qendër të fshatit një pëmendore dhe ditë përkujtimore të atyre bashkëfshatarëve që ngritën krye ndaj diktaturës, duke u flijuar në përburgje e internime në shifra relativisht të larta, çka shkaktoi edhe persekutimin masiv të fshatarve për gjatë asaj periudhe. Megjithse, edhe nga ky fshat, numri i madh luftëtarësh në kohën e luftës së dytë botërore u radhitën për krah forcave nacional çlirimtare. Vitin 1917 u hap shkolla. Fillimisht shkolla tani u hap nga një mësuese që kishte mbaruar zosimen një gjimnaz në Greqi i dëgjuar. Edhe fillimisht kishte pak në zënës. Seksi fëmër nuk vende. Ven vetëm djemët. Se? Po, ishte me, ashtu, jo vetëm Mursia, të tërë e kishin atë mbeturin. Mm-hmm. Si mbeturin, vejën djemë në shkollë.
pastaj një pies para se të hape shkolla këtu veni në shkoll po veni në në Kosovë kanë vajtur kanë vizur si veni edhe sot në shtetet e tjera veni kur u hap këtu filluan këtu po njerëzit më të dëgjuar të fshatit cilët kanë qenë dhe pse njerëzit më të dëgjuar fshatin kishte shumë njerëz të dëgjuar unë do të thom ti për shembull që një nga njerëzit më të dëgjuar që kishte fshati, po ishte kaçak, që thon, për të mbrojtur fshatin, për të mbrojtur ishte Sotir Lolua. Një. Sipas periudhave, Sotir Lolua. Pas atij ishte Lolqesku. Naqe Koça, ishin shumë Naqe Koça. Hajde të thom edhe një nga të racës time Pilogogua, të thom edhe një. Këta ishin të dëgjuar se punuan për fshatin. Se që të dëgjohesh do punosh për fshatin, po të punove nga do dëgjohesh. Ki fshat në vitin 59-60, pasoi një goditje e Taran. Godit e filloi që shpejtë, po atëherë ishte goditë, godita më e rëndë. Ja ku i ke atje. Tetë vdekun burg, një në internim. 32 burra dhe gra, domën burra dhe gra, futur burgje vet. 27 familje domën të dëbuar nga fshati. Për një fshat është shifër shumë e madhe kjo. Shumë e madhe. Fshati ka marrë pjesë, kishte marrë pjesë në luftën ndërsa shqiptare. Ka marrë pjesë mbi 80 banorë të fshatit ka një partizan. 8 pjesëve kanë dëshmorë, janë dëshmorë të fshatit Musis. 8 banorë të Musis. Po tani njerëz më dëgjojnë fshatit këtu. Ne kemi patur këtu sa për pas shkolla pas shqipe në 115, ka gjithë mësues i Vasil Aftopi, ka gjithë mësues i parë, është mësues i merituar i gjithë shqipe. Po, po sa veteranë të luftës, si burrat e kalojnë kohën së shumti me punët e bujqësisë dhe blegtorisë, madje në sezonet e vjeljeve ka aq shumë punë sa banorët e këtushëm nuk mjaftojnë, ndaj vijnë edhe krapune nga krahina të tjera. Gratë ndihmojnë burrat e njëkohësisht u duhet të mirëmbajnë shtëpinë, kopshtet me të mbjella dhe familjen. Megjithse shumë shatar dikur të mërguar në Greqinë pranë, pasi punuan e u munduan, janë kthyer për të jetuar në fshatin e tyre shpresdhënës, çështje e mprehtë mbetet mërgimi pasi kryesisht rinia mbeti atje, duke bërë që shumë prindër të plaken këtu duke i pritur. Arsyes kolektive dhe vetjake që detyrojnë njerëzit të largohen nga dheu duke mbajtur hapur këtë plag, problem serios është fakti i mos pranis këtu të ndihmës mjekësore. Pleqt ka nevojë të shpesht për këtë ndihmë, por edhe mjekimi i duhur për shkak aksidentesh që ndodhi në përpunë dhe ambientin shtëpiak, shtatzania e grave dhe domosdoshmëria për konsulta mjekësore detyrojnë fshatarët të shkojnë ose në spitalin e Sarandës, 20 km larg, ose në spitalet grek të Korfuzit dhe Janinës, dhe gjithë kjo, duke mbajtur mend se jo shumë kohë më parë, në këtë fshat qëndronte një spital me 15 shtretër, ndërsa sot nuk ka as edhe një infermier. Merreshin këta banorë? Me bujqësi dhe me blegtori. Këtu, domthonë, mbillej edhe pa u bërë kooperativa pastaj, këtu mbilleshin kulturat bujqësore krijesore. Buka një ratë parë. Misri,
gruri, orizi, lopa, për qumës, për një, kishte që zhvillim këtu, mikpritës, bujar. Ne i duam shumë ata që vinë, edhe pa i njohur, i respektojmë. Cila është feja që... Ne jemi ortodoksë. Tërkohën, kjo kisha që është këtu, është ndërtuar në vitin 1904. Ajo kisha tje, do thomi të drejten, kur erdi ambasadori grek këtu, që erdi këtu, vate në kisha, isha dhe unë. Pa atje, e shoqërojnë ta të komunës. Kjo ishtë kisha, tha e vurin njerë, rekshu? Kjo sështë kisha, kjo ishtë katedrale, tha. Po kush e bëllja të katedrale? Nuk e bën burrat e fshatit? Burrat e fshatit e bën. Tani janë bërë këto investime. Njerëzit filluan të zgjedhin rrugën. Rruga ishtë o mënë si një rreth tani që ka qendrën edhe rrezet janë në rrugët. Dikush në emigracion, dikush do mire me blektori, dikush me këtë mandarinën, mbollën mandarina. Po si vjet tani, pësojtë një katastrofë natyrore, ishte të tërpon. Po veprimtari kulturore? Jo, kishte shumë veprimtari kulturore këtu. Po emigracioni e prishi. Shikoti, këtë kinoklubin që ke këtu, ja ki, është i treti në Shqipëri, model rus. E dise kur është bërki, kishë bërë në 62-in. Që mbarojnë në 62-in. Këtu kanë ardhur asambli shtetit, filharmonia e shtetit, grupe bulgare, kur kishim marrëdhënie të gjithë. Kanë ardhur këtu kur bëhej mbrëmje, më ti vajzë, kur bëhej mbrëmje, unë që isha për shembull në ato kohë 20 e ca vjeç, që isha dhe mësus, jo se ishin mësuset që do lozin, këtu lozin motra tona do mënë, i mirë në vlaj, i mësone, e bëne, beshin 20 qifte që lozin. Valë ati. Tani, ka rënë kjo gjë. Pse? Se ishte migracioni. Kusë do luaj tani? U do luaj? Kemi mbetur ne. Në fakt, si është jetesa këtu? Është e vështirë, është e bukur? Si do gati lesoni këtu? Këtu jetesa është, për ata që janë këtu, është e mirë. Për neve pleqet, nuk është aq e mirë. Këtu tani kjo këtu banorët duken mune në nëzës e shkollës. Pleq ka, si shokë e ne kemi këtu. Ka pleq. Për s'ka moshtëre. S'ka në zënës. Urdo? Sa mund të themi se janë? Pa duhet të jenë një 500 banorë, 600. Se nuk thejnë ataj që kanë ikur? Po kanë filluar jetën atje. Më parë, banorët janë marë kresisht, shumë vitën për para janë marë me blektori. Më mbrapa kur zbritën poshtu më ngorën me bujqësi. Pasi, kure mori pushtetin popullor, hapën tokat, se gjithë të vënde kanë qenë më qale. Dhe u hapën gjithë të tokat që shikoni sot, pasi u prish sistemi, u ndanë tokat dhe meren, si që shikoni dhe sot, meren me kryesisht me bujqësi, me mandarina. Këtu kanë betur, besoj as 200 nuk janë fshatarë vëndas. Të tjerë pjesa dërmuse ka ikur. Këse emigruan? Ekonomia, kryesisht për çështje ekonomike. Kanë gjelur tani vetëm pensionist, këtu katër? Kryesisht pensionist dhe ata që meren me mandarinat, që kanë mbjellë mandarinat, që kanë bërë... Kryesisht këta janë mbjellë, këta kanë gjetur. Tu janë marrë kryesisht me bujqësi dhe pletorinat marrë. Bujqësi, pletorinat marrë kryesisht. Kanë qenë tradit të fshatit? Po. Po peshkimi? Peshkimi, pak peshkimi. Nuk ka shumëri. Ki rezervuari në zhuari dhe gjanjetës në zhuari ki rezervuari, banorëve të kisaj marrë kanë ikur, tani në shkuat në vjesare ku matanë. Si është jetesa këtu tani në fakt? Po gjitha tu, gjitha është normale, historiet në kushe normale, të gjitha shpitan të reguluar, janë mobiluar me të gjitha këto të kohës, me mobilje, me frigoriferë, lavatrice, të gjitha komendë të tinë. Gjitha gjitha është normale. Nuk ka më një shu... Po punove jeton. Me se meren tani banorët e vazhdojnë traditën e vlektorisë? Banorët e tu, kresisht e kanë kësia gjithë në drejtimin pjesa që e shtu, se pjesa që e migracion meren me kulturën e mandarinës, portokallës mandarinës.
në akcidentin e frutikulturës. Ka të ardhura këto kulturë? Ka shumë të ardhura. Ka shumë të ardhura, por si e si pasoj e kohës, u dëmtuan njëzë akumisht miliona lekë, miliona. Në fshat kemi fatin të takojmë Spiro Vorasin, pinjon nga të parët e këti fshati, që na thot se të parët banor autokton zbritën këtu rreth 1700-s nga Mali Mile, ku gjenden ende rënojat historike të vend banimit që nga kohë me tradita të lashta. Është e dukshme vuajtja e tij shpirtërore, kur na thot se pensionistët dhe plantatorët e mandarinave kanë mbetur këtu porse fshatar vendas as 200. Plantatorët kanë mirëqenie ekonomike, thot ai, po mos ndërhyrja për të vendosur kufi një tekat e tregtarve për fitim i ka lënë çmime të dalin jashtë kontrollit, duke rënduar për ditë gjendjen e pensionistëve që vuajnë varfërin me pensionet e tyre. Banorët e parë do të kenë zbritur nga Milea në Mursi për ujë, por edhe për nevojën për të jetuar në kushte më të butë, shton edhe Kosma Mello, që na jep një detaj tepër interesant për sa i përket emrit Mursi, që përpiqet të zbulojë një ndikim spanjoll në ngulimet e para të fshatit, që kishte deri në 250 banor, por sot me keqardhje na duhet të numërojmë me rreth 600 me 700 të tillë. Fshati Mursis është fshati vjetër. Fillimisht, diku nga viti 1700, kanë ardhur fiset e para ja ne nga i mali atje. Ishin atje. Atje janë dhe gjurmët e shtëpive të vjetra që kishin. Tani kuptohet pse ishin atje, tani jo nga ndjeket që bëheshin nga turku për të mbrojtur. Dhe si e panë që ishin largë, zbritën poshë se këtu kishin, tani filluan me tokat, me njërën, tjetërën, edhe erdhën, pastaj erdhën edhe të tjerë, edhe nga Greqia. U përshën për vetën time e kam prejardhje në ndëja, se kur eri stërgjishi këtu, edhe u formua fshati. U formua fshati në diku nga viti 1832-36, kishte rreth 600 banor. E umblon tani dhe filloj të rrite. Pastaj, më mbrapa, se ishte fshati tjetër, Zara që është atje. Ai fshat tani ishi vogël, kishte 10 shtëpi. Domethënë është krijuar nga viti 1703. Është menduar që të krijohet pikërisht këtu. Se këtu tani ishte kodra, njëherë, kodra. E tjetra kishte dy çezma. Se qendre banuar pa ujë nuk vet, kishte dy çezma. Një kishte nga Joan, një kishte nga Joan këtëja, dy çezma. Pastaj vendi but. Detyrimisht nuk do vejnë të rinë lart në Mile ata. Kur prodhimin e kishin këtu, fillimisht bën nga një kasolle, pastaj duke i kërkoha dhe duke u fuqizuar, duke... Nomen, jeta e shëll vetë zhvillimin. Jam pinjoll nga të parë të këti fshati. Ardhë nga Mileja, fshati yn e ka prejardhe nga Mileja. Janë rënojat e vëndeve të historike atje. Këtu kanë zbritur rreth viteve 1700. Është një fshat autokton, ortodoks, kristian, ortodoks, i mbledhur, thuaj se të dashur me njëri tjetrin, të respektuar, me tradita shumë të lashta. Është fshat kompakt, është fshat punëtor, është fshat me tradita. Fshati ishte historikisht fshat shumë i vjetër. Fshati fillimisht ka qenë lart majt Miles, fillimisht. Dhe më vonë, në vitet 1900 ka zbritur këtu në ku jemi sot ne. Është një fshat i vjetër, fshat ortodoks, i krishterë, ortodoks komplet. Në to vitet e fundit të rrezmi politik, kanë dalë shumë banorë tjerë nga Berati, Lushnjë, Afieri, të cilët janë punësuar dhe jetojnë.
ku bashkë me ne. Kur është banuar për herë të parë? Po nuk, për vitin 1800 sa mund të jetë se mund tani, po më fshati është më rritë tërshme. Se kam marrë emrin Mursi. Nuk e di, jo, ai ka thënë vetë son se dikur tu ka kaluar spanjollët se ka Spanja një fshat një emër Mursi. Ja son sigurisht diku nga diçka e tillë. Kështu, ja nuk mund të bëjë të dashur, më jalis fshati i ersëm, fshati i dashur. Fshati. Ne kanë menduar ta krijojnë këtu fshatin. Po tani këtu fshatin sipas mendimit tim është krijuar pra sepse këtu ka patur ujë për të pirë, se lart në mal nuk kishte ujë. Pastaj këtu ishte fusha ti punoheshte, ishte pra në fushave. Dhe fshati është krijuar këtu. Në këtu ku jemi sot. Për sa i përket dëshirës apo mendimit për turizëm, banorët na renditin kushtet që i cilësojnë primitiv e vështirësi që nuk mund të pranohen nga turistët, të cilët vetëm sa kalojnë këtej. Mursia ishtë një nga duke shikuar fshatrat e tjera nga gjithandë, është fshat shumë më i mirë nga to. Autokton. Shumë më i mirë. Me tradita. I asfaltuar. Me shpitareja, të mobiluara, me prodhim. Qo kështë tjetër më? Është përfshirë në 100 fshatrat për zhvillim. Po nuk e ka filluar akoma, atë tani do vazhdojnë që të... Është kjo një perspektivë për fshatin tuaj? Kjo 100 fshatra? Po. Shish është. Pse mendoni se është një perspektivë? Po ishtë më do nërhi shteti. Jo këto që kemi, po do bëjmë gjera më të tjera. E shikoni ju në fakt turizmi si një perspektivë për vendin? Turizmin po, po rralë janë që të vinë këtu. Se e rralë? Po e rralë se turizmi, ne nuk jemi si Darda e Korçës se të venë në bordu, ma ne jemi vënd fushor. Turizmi këtu është nga Butrindi e dejnë Velipoj. Kanarë, shumë herë kanarë, sepse këtu ka kisha shumë të vjetra, dhe të da e kekshën këtu mrapa është në Kozmaj, lartë është në Theodoriu. Andi lartë në Mile nga kishë shumë e vjetër ishë në Marina. Tjetër këtu po bërë një Spiridonë, s'ka mbaruar akoma. Kanë dzarë, se mos i ditë gjitha unë. Pa janë... Këto janë kjo i sjellin turistët më shumë. Këtu tek neve është shumë i preferuar peshku, midhja. Bëjnë ca bireke me orizme, këta prandaj të themu që janë gratë që duhet të bëjnë disa birjame i themi në kreshmorë që janë tradita. Êshtë menduar që të hapë e shtëpit për t'i pritur këta vizitoj që të qëndrojnë më gjatë dhe jo të rime të një ditë t'i vinë? Të mirë se vinë dhe ne do t'i presim me ka të hapura dhe të kënaqë. Do të kënaqen, sepse tash që në fillim kishë fshat me tradita. Fshati ka perspektive edhe për turizm, ka perspektive fshati. Këtu vetë në gjastinë zvedës e vinë shumë, edhe turista vinë, italianë, spanjolë, kanarë, gjinë, vazhmisë këtu. Nuk e kaluar me fjallë të kjo së rukë që lidë komunikon me qatë botën, me pingërën kërvisarë, edhe dhjetë me sarandën. Si janë banorët e fshati tua, janë të dashëm i pritës? Shumë të dashëm, shumë i pritës. Banorët janë shumë dashëm, shumë i pritës janë për të zaretë. Qëfar ju pëlqenë turistëve këtu? Qëfar ju ofroni dhe juve? Po dhe tani këtu nuk... Kësish në vinë dhe në Butrin, se kemë Butrin në afer. Vinë dhe në Butrin. Edhe nuk ka patu një... Që vetëm vinë kalimtarë, si shumë dalë, nga vinë shikojnë. Së si më pëlqenë aty edhe i ikim. Kanë venduar banorë të hapin në bujtina për ti mirë pritur? Nuk e di, nuk e di, është bizetuar, kjo e në komunë që shpetë, mi është bizetuar, që këtu më të hapin bujtina për të detim. Kozma Goro, një profesor mursiot, na tregon mjaft mirë për kohën kur Mursia mori zhvillimin ekonomik nga dora shtetërore që e shndërroi këtë vend nga xhungël moçalore në vend agrumesh. Ai na flet edhe për historikun e fshatit të tij të lindjes, që e vlerëson dhe e dashuron më tepër se të gjithë vendet e botës, ndaj dhe më shumë edhe varfëria dhe kushtet e vështirë të jetesës dhe largimi i njerëzve nga theu. Ky fshat më në sado që kishte prodhime kish ashtu, po i prodhimet nuk i mirë të dot, se ky lum i Pavlo që ishte këtu e mirë të prodhimin. Edhe njerëzit tani
Edhe po të ditë lumi u amirte, kishin vështirësi. Atëherë njerëzit tani çfarë do bëjnë? Një pjesë filluan të merreshin me punë të tjera. Filluan zanatet që të ashtu. Një pjesë edhe u larguan nga fshati derisa të normalizohej gjendja. E di kur u normalizua tamam këtu? Këtu gjendja u normalizua si periudhë historike. Ishte mori një kohë zhvillimi 1955. Ja pse atëherë, se në 55-ën këtu se pati dëgjoj, duke qenë në anë të kufirit, e di shor populli, thot fshati që është në anë të kufirit është një lloj si fshati që është në anë të lumit, që grihen lumi domën edhe ashtu. Fshati në anë të kufirit ka shumë probleme. Dhe mursia ishte me këto probleme. Shumë. Tani deri në 55-ën. Tani të themi persekutimi ju bë domën nga shteti, nga organet e sigurimit. Edhe 55-ën the mund tani sepse njerëzit filluan bën një shtëpi domën këtu. Me mundim po bën shtëpi të reja një pjesë. Dhe zhvillimin e mori pasaj në sa u bë kooperativa në 55-ën, 3 vjet. Atëherë ndërhiri shteti me forcë. Këtu ishte gjungël. Gjungël. Ndërhiri shteti. Edhe bëri bonifikim. Këtu. Bonifikimi që bëri shteti, do mënë këtu ishte rralë vëndë që të bëne aqe punë shteti. Rralë fshatë. E bëri dhe ndërmarje bujësore edhe u ndryshua jeta plotësisht. Ra para, punë, filluan për shtëpi, tjetër. Më kujtohet tani të them një diçka. Kur them që ndërhiri shteti, më kujtohet isha në vitë të tretë të pedagogjikës në Gjirokastër, në Asim Zeneli, edhe këte nga Mursia, edhe një grup artistik, që themi, se bëj festivali atje, vetëm e burra. Ashtë e grua. Këta burra tani, veshëm si me fustanjelë, hodhën valin në Kalaja. Vajta dhe unë tani, se kisha njëz nga të mitë. Mbaj mënda një vargjet e asaj këngës, po mos arro se mirë një pjesë nga Përmeti, nga Tepelena, Gjirokastra, Delvina, Saranda. Pesë rrethe që ishin. Edhe ajo këngë që kënduan këta bura, vale e kënduar, mori qëmimin e ditë në rangë qarkë. Sa ishë grupe ishë në atje? Po, vargjet e 5-6 vargjet asaj këngës që këndon borrat të fshajt atje. Ishte plani ditë 5 vjeqar. Plani ditë 5 vjeqar filloj në 56-ën edhe mbaroj në 60-ën. Plani ditë 5 vjeqar u dhe zimet e partis hyn bonifikimi i par mu në fushën e Mursis. Sot partia mori masa, plani shpet se që hartoj dhe në fushën e Mursis bonifikimi filloj. Aji bonifikimi dhe sistemimi e ndryshuan plotësisht. Është e qartë se Mursia, me një të shkuar tejet interesante, të pasur historike, me burimet të mirëfillte të pa diskutueshëm, që natyra kërkon të aufal banorve, por edhe gjithë Shqipëris, meriton të gjej për krajen e organeve kompetent, që nuk do t'i lën këta fshatar punëtor e adetar, por do u jap atyre me vepra të gjitha të mirat materiale dhe shpirtërore, me investimet që po kryen vitet e fundit në fshatë.